Një protestë simbolike u zhvillua në Lushnjë në mbështetje të protestës qytetare që prej 10 ditësh po organizohet në Tiranë e që nisi si një kauzë mjedisore për mbrojtjen e Zvërnecit. Edhe pse me pjesëmarrje të kufizuar, organizatorët e konsideruan të rëndësishme nisjen e reagimit qytetar edhe në qytetin e Lushnjës. Sipas njërit prej organizatorëve, Sevin Serjani, numri i pjesëmarrësve nuk e zbeh rëndësinë e protestës, pasi ajo shënon fillimin e një lëvizjeje qytetare kundër asaj që ai e cilësoi si keq qeverisje. Me një pjesëmarrje të ulët për arsye edhe përplasje agjendash, shumë protestues që kishin shprehur dëshirën që do i bashkoheshin protestës, kishin keqkuptuar mundësinë, sepse pretendonin se do ishte takimi i lushnjarëve në Tiranë. Gjithsesi, pjesëmarrja tregon që ky shtet është i kapur dhe njerëzit nuk janë të lirë dhe mendoj që kjo është një arsye më shumë për ta nisur e për ta bërë dhe Lushnjen për të pasur njerëz të lirë, të cilët protestojnë kundër kësaj keq qeverisje, kundër kësaj poshtërimi që i është bërë ndër vite shqiptarëve, kundër shitjes në çdo pëllëmbë të saj. Aq sa shumë shpejt Shqipëria do jetë 3-4 km larg detit Adriatik dhe Jon, me këtë lloj shitje që po i bëhet të gjithë rivierës shqiptare, por dhe jo vetëm, por edhe për paketën e maleve, për ligjin e investitorit strategjik, apo për çfarëdo lloj tradhtie kombëtare që klasa politike, por edhe kryeministri Rama ka bërë në Shqipëri dhe Lushnja është shumë herë më e shkretë, shpopullimi është i dukshëm. Gjatë fjalës së tij, Serjani u bëri thirrje qytetarëve t'i bashkohen protestës së radhës, e cila do të zhvillohet të premte në orën 19 në sheshin para shtëpisë së Kongresit të Lushnjës. Ftoj të gjithë qytetarët lushnjar të premten në orën 7 ta skuqim me flamujt shqiptar, kombëtar, pikërisht këtë shesh dhe për të vërshuar tek bashkia dhe për të sjellë qytetarinë lushnjare në një protestë masive, në një protestë ku përfshihen çdo qytetar pa dallim feje, krahine, ideje. Ne jemi për bashkim dhe jo për ndarje, siç kanë bërë partitë shqiptare deri më sot. Zoti bekoftë Shqipërinë, Zoti bekoftë Lushnjën, Zoti bekoftë shqiptarët, Zoti bekoftë lushnjarët.